Këtë të hënë në gjykatën e Hagës nis gjykimi ndaj katër ishkrerëve të lartë të UÇK-s, që akuzojnë nga dhomat e specializuar dhe zyrat e prokurorit të specializuar në Hagë për krime lufte dhe krime kundër njerëzimit. Ish presidenti i Kosovës Hashim Thaçi, ish kryer parlamentarët Kadri Veseli dhe Jakup Krasniqi dhe ish deputeti Recep Selimi janë deklaruar të pafashëm për 4 akuza për krime lufte dhe 6 akuza për krime kundër njerëzimit. Ata ndodhen në para burkimin e gjykatës speciale që për vitin 2020. Pas marshimit që u mbajt një ditë më parë në Kosovë, ku mijëra njerëz u mblodhën në mbrojtje të ishkrerëve të UÇK-s, një tjetër protestë është thirrur sot para gjykatës speciale. Ishkrerët akuzohen për krime lufte, arrestim dhe ndalimi paligjshëm, trajtim mirëzor, torturë dhe vrasje paligjshme. Ndërkaq krimet kundër njerëzimit që ata akuzohen se kanë kryer janë përndjekje, burgosje, akte të tjera njerëzore, torturë, vrasje paligjshme dhe zhdukje me forcë personave. Dhomat e specializuara të Kosovës njoftuan se është planifikuar që deklaratat hyrëse të mbahen më 3, 4 dhe 5 prill. Duke filluar për orës 9 të mëngjesit, pretendohet se krimet e kryen nga antarët të ushtrisë çlimtare të Kosovës kundër qindra civilëve dhe personave që nuk merrshin pjesë në luftime. Në akt akuzë pretendohet se Thaçi, Veseli, Selimi dhe Krasniqi mbajnë përgjegjësi penale individuale për këto krime. Sipas njoftimit në akt akuzë parashikohet se krimet për të cilat janë ngritur akuzat së paku u kryen për marsit 1998 deri në shtator 1999 dhe ndodhen në disa vende të Kosovës si dhe në Kukës dhe CH në veri të Shqipërisë. Sipas të dhënave të dhomave të specializuar, në proces do të dëshmojnë 140 persona. Trupi gjykues ka bërë të ditur se paraqitja e provave në gjykim, duke përfshirë edhe thirrjen e dëshmitarëve, do të fillojë më 11 prill 2023.